Ky është horoskopi për sot këtu në Gota News. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Dashur, ditë goxha e mirë do të jetë kjo sot mja për ata që janë në lidhje. Do afroni më tepër me partnerin dhe do ja kaloni për mrekullisë së bashku. Beqarët duhet të jenë më realistë dhe nuk duhet të kërkojnë gjërat e egzageruara. Vetëm në këtë mënyrë do të ndryshojnë lidhjen. Gjendja financiare do të jetë goxha e vështirë, duhet të merrni masa sa më shpejt. Demi, Dielli dhe Jupiteri do të bëhen bashkë gjatë kësaj dite dhe do ju sjellin vetëm emocione pozitive ju të dashuruarve. Shfrytëzojeni çdo çast deri në maksimum. Beqarët nuk duhet të mendojnë më të keqen, por duhet të lënë veten të lirë dhe kanë për të gjetur princin e katërt. Në planin financiar do ju dalin disa probleme të vogla, por që do zgjidhen shpejt. Binjakët, edhe pse rutina do të mbizotërojë gjatë kësaj dite, për ju të dashuruarit sërish do arrini të ruani ekuilibrin dhe nuk do mërziteni. Beqarët do ju përkushtohen më tepër miqve dhe do të lënë disi pasdore jetën sentimentale. Në fakt edhe mundësitë për takime nuk do të jenë të mëdha. Për sa i përket çështjeve financiare, kjo do të jetë një nga ditët më të mira të vitit. Shfrytëzojini. Kaforja. Ditë shumë e trazuar do të jetë kjo sot mja për ata që janë në një lidhje. Do debatoni dhe për gjërat më elementare me partnerin tuaj. Beqarët do ndihen të haruar nga yjet dhe do vuajnë në vetmi. Në fakt shumë shpejt nga sa ata mendojnë do ndodhë diçka fantastike. Në planin financiar nuk do të ketë asnjë lloj tronditje dhe do kryeni pa frikë të gjitha shpenzimet. Luani, marrëdhënia juaj në çift do të përforcohet edhe fillohet akoma më gjatë kësaj dite. Do të bëni çdo gjë për njëri tjetrin dhe kënaqësitë do të jenë të pafundme. Beqarët duhet të lënë veten të lirë dhe kanë për të gjetur personin i cili do ju përshtatet në çdo pikë. Në planin financiar duhet të dëgjoni arsyen dhe jo të bëni ato që mendoni për momentin. Vetëm kështu nuk do të keni probleme. Gjyqëresha, do të jeni më të përkëdhelurit e yjeve gjatë kësaj dite dhe nuk do ju duket as pak sikur jeni në realitet. Pasionin do të mbizotërojë në çdo moment. Beqarët pa ulodhur shumë do të mund të gjejnë personin për të cilin do ju ra zemra fort dhe kënaqësitë do të jenë të mëdha. Në planin financiar mundohuni të jeni të arsyeshëm me shpenzimet dhe gjendja nuk ka për të qenë e keqe. Peshorja, ditë e këndshme dhe harmonike do të jetë kjo sot mja për të dashuruarit. Nuk do të keni asnjë problemi me partnerin, përkundrazi do dashuroheni pa dorashka me të. Beqarët as do mundohen dyherë për të hedhur në krahët e dikujt që po i josh dhe ky do të jetë një gabim. Buxheti nuk do të jetë në gjendjen më të mirë të mundshme, prandaj do ju duhen të merrni hua për t'ia dalë. Akrili, Mërkuri do të jetë planeti që do ndikojë më shumë në jetën tuaj në çift gjatë kësaj dite. Ai do ju nxjisë të flisni më tepër me partnerin dhe të bashkëpunoni. Beqarët duhet të shprehin sa më shumë ndjenjat e tyre, sepse po nuk e bën personat që pëlqejnë do ju ikin nga duart. Gjendja financiare do fillojë të konsolidohet tej mase, do i shlyeni edhe borxhet e marra. Shigjetari, do keni probleme të njëpasnjëshme me partnerin tuaj gjatë kësaj dite dhe do ndjeheni shumë keq së bashku. Më mirë do të jetë të qëndroni pak kohë larg njëri tjetrit dhe të qartësoni mendimet. Beqarët do ndihen të lirë të bëjnë çfarë të duan dhe mund të gjejnë personin e ëndrave. Në planin financiar do të jeni me fat. Gjendja do përmirësohet te mase dhe do hiqni edhe para në njan. Britjapi. Ambienti ujor do të jetë i konstatuar sot. Në disa momente do dashuroheni pa dorashka me partnerin e në disa të tjera do debatoni ashpër. Mirë është që në këto rrethana të mos merrni vendime. Beqarët do të kenë disa takime të bukura të cilat për pak kohë do ja ndryshojnë jetën. Me shpenzimet bëni shumë kujdes nëse nuk doni që ato t'ju dalin jashtë kontrollit. Ujori, merrni çdo gjë me qetësi sot ju të dashuruarit, sepse vetëm në këtë mënyrë nuk keni për të pasur probleme. Komunikimi dhe durimi do ja bëjnë ditën edhe më të bukur. Beqarët mund të kenë vetëm mundësi për dashuriçka kalimtare, asgjë më shumë se sa kaq. Në planin financiar, çdo gjë ka për të ecur më së miri. Mos u qetësoni për këtë gjë. Peshi. Pasioni i cili kohët e fundit ishte ftohur për çiftet, sot do të rindizet fuqishëm, do dashuroni pa dorashka me partnerin dhe nuk do doni të shkëputeni për asnjë çast prej tij. Beqarët më në fund do të gjejnë shpirtin e tyre binjak dhe do fillojnë në lidhjen e shumë ndëruar. Financat do të jenë goxha problematike sepse do shpenzoni pa i bërë as pak llogarit më parë. Financat do të jenë goxha problematike sepse do shpenzoni pa i bërë as pak llogarit më parë. Falenderojmë për mbështetjen në Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.